Gjukata e Tiranës ka lënë burg Arsen Muskurtin, autorin e vrasjes së dytisht që tronditi krye qytetin. Togat e Zeza e kanë pranuar kërkesën e prokurorisë duke vendosur arrest me burg për 39 vjeçarin, i cili vrau me 5 prumba vllajin dhe kunatën e tij brenda biznesit që drejtohej nga bashkëshortët. Ai akuzohet për veprat penale, vrasje në rrethana familjare të dy personave dhe armbajtje pa leje. Përpara gjykatës ai ka pranuar krimin duke mos shfaqur asnjë shenjë pendese, por është justifikuar duke thënë se kishte bërë disa kallëzime ndaj vëllait dhe kunatës dhe të fundit e kishte depozituar ditën e vrasjes. Ai ka pretenduar gjithashtu se vëllai dhe kunata e shantazhonin. Avokati ka kërkuar 30 ditë kohë për të bërë akte ekspertimi për gjendjen psikike pasi autori përdor medikamente. Sipas mbrojtjes, policia nuk ka reaguar, pavarësisht kallëzimeve për të parandaluar krimin e rënd. Gjendja mendore psikologjike është e jashtëzakonshme. Merr mjekim patjetër. Nga 2018 në vazhdim që kishte probleme me vllajën, aty ka filluar dhe mjekim. A ka patur pretendime se armën e kishte me leje? Po, patjetër, arma është me leje. Po, derisa merrte medikamente, kemi, si mund ta kishte një armë me leje? E kemi paraqitur medikamente, nuk e di, ato janë pjesë e hetimit, ne nuk e dim aktualisht akoma. Ngjarja ndodhi pas ditën e të martës në afërsi të rrugës së Kavajës. Dy vëllezrit kishin konflikte për pronat, por Arsen Muskurti i kishte gjithashtu një borxh prej 150.000 eurosh vëllait të tij Dritanit. Ky i fundit kishte denoncuar në polici, ku kishte kërkuar urdhën mbrojtje pasi ndihej i kërcënuar.